Ndërsa sa I takon pyetjes për ditën e djeshme. Patëm një summit shumë të mirë, por edhe zhvilluam diskutime mjaft të mira në nivellet dypalshe me presidentin Zelenesky dhe të tjerët. Ai summit tregoi diçka që është thelbësisht e rëndësishme, që të gjithë ishin këtu. Rajoni ishte larg duarve të Rusisë dhe ishte këtu si rajon që kërkon të jetë pjesë e BE-s. E gjithçkaje pra. Apo më shumë se gjithçka tjetër. Sa I takon industrisë ushtarake dhe prodhimit të armëve, ne, si Serbia, Bosnia apo Kroacia, nuk kemi një prodhim, një industri prodhuese të mjeteve ushtarake. Duam ta kemi spari për veten tonë dhe kemi punuar dhe po punojmë që të gjejmë marrëveshjen e duhur, të gjejmë partnerët e duhur, të ringjallim infrastrukturën e tonë të vjetër dhe për të bërë më shumë investime për ne. Së dyti, propozimi nuk ka asgjë të jashtëzakonshme. Presidenti Zelenski na foli për mundësin e bashkëpunimit, që do të thotë investimit, prodhimit dhe bashkëpunimit. Dhe sigurisht, të gjithë thanë po, të gjithë thanë po, jo vetëm Shqipëria, të gjithë. Kështu që ky është një proces. Ne e dim shumë mirë që duhet investojmë më shumë në mbrojtje, si çdo kush tjetër, dhe do ta bëjmë këtë. Gjithçka që mund ta bëjmë në këtë drejtim, do ta bëjmë. Dhe sigurisht, ka vetëm një kusht që ta bëjmë këtë me aleatët tanë dhe jo me të tjerët. Kaq është. Pjesa tjetër është thjesht diçka e natyrshme.